Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Pini ujë të ngrohtë me kripë në mëngjes për 7 ditë, ja sepse duhet ta bëni këtë. Ne kemi nevojë për të pastruar trupin ton nga të gjitha toksinat e akumuluara, nga ushqimet ose mjedisi. Zgjidhja më e mirë për të bërë këtë është të pini ujë të ngrohtë me kripë me stomakun bosh për një javë. Dhe pse në vetvete uji është shumë i dobishëm për organizmin, kjo nuk është mjaftueshme për të larguar toksinat nga trupi jon. Arsyeja pse duhet të pini ujë me kripë është se ndihmon shumë në procesin e tretjes, sepse stimulon acidet dhe enzimat që ndihmojnë në shpërndarjen e ushqimeve. Kjo përzierje gjithashtu ngadalëson procesin e përthithjes së ujit, dhe kjo është mënyra më e mirë për të mbajtur organizmin e shëndetshëm. Kjo përzierje me kripë dhe ujë të ngrohtë është shumë e thjeshtë për të përgatitur. Mjafton të shtoni 1/3 lugë çaj kripe në një kavanosme 1/4 ujë. Lërini përzierjen për gjatë gjithë natës dhe të nesërmë shtoni edhe pa kripë më shumë, dhe kur kjo të jetë të tretur, është gati për të përdorur. Kjo pije e kripur quhet sole. Në fund shtoni gjysmë lugje çaj sole në një gotë me ujë të ngrohtë dhe pijeni atë në mëngjes me stomakun bosh për rreth 7 ditë. Kështu trupi juaj do të pastrohet nga të gjitha toksinat në vetëm pak ditë. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohet dhe miqtë e tu.